është për çdo lavdata ajo që thatë, do të thotë që keni arrit me menaxhu, do të thotë në atë periudhë kohore shumë vështirë, situata që ka qenë. Po pse tash po mungojnë shumicën e rasteve disa borna esenciale në këtë kohë ku s'ka krizë, nuk ka pandemi, nuk ka Manuel, asnjë rrezik. thjesht më konkret, cilat produkte? Po kem pas rast ku s'ka pas insulinë shembull. Jo, e ke gabim. Edhe ma dokumento. Na kemi pas rastin në media, do të thotë që kanë dalë pacientë. Mirë, unë po ta dokumentoj të kundërtën. Kur ju marrën zëvendës ministër, vetë deklaratat kanë qenë, do të thotë që në procedurat të procedura ndryshme. Ka qenë kur ju mbon zëvendës ministër, kanë qenë të shënuar mbi 25.000 persona që marrin insulinën. Tu qenë në profesionist shëndetësor, në analizën tonë e shohim që një numër tepër i madh për këtë popullat, sepse nuk mund përshtatet kjo shifër me numrin e popullatës këtë problem të insulinës. Aktualisht janë mbi 15.000 persona që marrin insulinë, por ka 2 vite, për këta më baj përgjithësi edhe para jush, nuk ekziston më problemi i furnizimit, është digitalizu. Nuk ekziston. Insulina nuk mungon në institucionet publike. Absolutisht jo. Po thamë sot, po gjatë kësaj periudhe kohore ka pas mundësi. Unë jam 2021 në prill, sot po flasim fund 2025. Ndërsa unë po them 2023, 24, 25 nuk ekziston ky problem. Me bindje të plot. Kohën kur e kemi marrë, ka qenë një problem i kaluar e problemeve të operatorëve ekonomik që e kanë qenë në SHP për interesat veta dhe është të zgjat një proces ku ne e kemi vlerë me procedura